Diçka që ndodh kryesisht në filma, po del se i bëri vakie dhe këti 11 vjeçari nga shtimja. Erli Stafa po thot se arriti të ik dy personave të maskuar që e rëmbyen një fort larg shtëpis dhe me makine dërguan në një objekt të vjetër në lokacion të panjohur. E kom po vetën që jam konë me një karrik të vëgël edhe e durë të e përmasi kom po së të letha. Voglushi po e konsideron vetën me fat që arriti të ik keqëbërzve dhe atë natën. Të dritorët e shinkon si të kafta prej drunit, edhe unë e kom qel, edhe kom kësy të anë e ashtë, edhe ta ma në vishë kom hecë, nuk e kom di që farë drejtin jam të shku vishë me po, që vishë vëdu me i, kom thonë. Ky mohon se disakt se si këmbë të qua në stacionin e policisë në Ferizaj, pak qaste pas mesnatës. Jam silë që atë të hipi edhe të viva fresh, edhe kom po zjarë fiksat atë. E pi zjarë fiksat e kom di që qëtu në stacionin e policisë. E rëmbimi që si pas Erlisit ishte i dhonshëm, ndodhi parasyve të Diartit, djalit të agjës së tij, që thotë se ishte me të në momentin kritik. Kondër të qele, mropa shmaj dirën, e thiri o Erlis me emën, të këndi orë në vërë. Dhe a Erlisi shkoj, tani mas 2-3 sekunde dhe në mastinën, po a Erlisi hype, zdi a me forcë a pa forcë, po besoj që me forcë e kanë shtin këtë. E dy orë pas rëmbimit të voglushit, babait të tij i erdhi një mesazh ku i kërkoi një shumë e madhe parave. Adem Tafa, afaristi që merret me shitje mishi, tashmë e ka një pistë dyshimi. Obligim kanë, po, edhe ka shans domethënë për obligator vetëm. Në stacionin policor ku vet voglushi kishte mbërritur në mesnatë nuk japin shumë detaje për rastin. Veç se zëdhënësi Agim Gashi nuk përmend pohimin e voglushit për rikje nga shtëpia e vjetër. Është larguar, ka arritur të largohet nga vetura dhe është ardhur paraqitje në polici. Gashi e mohon edhe të jetë intervistuar voglushi në stacion, meqense është i mitur, e kjo deklaratë del të jetë ndryshe nga ajo që e tha 11 vjeçari. Polici më i njohur atë shka është, që bën pyetje, edhe më shku thënë ai më ka bën mua çdo pyetje, edhe unë ja kam kthyr çysh janë këto. Zëdhënësi i policisë rikujtoi se këto raste janë të ralla në këto anë, ndërsa paralajmëroi zbardhje të shpejtë të këtij rëmbimi të dyshuar.